Kush është tu punu, thash, me përmjërsu qëtësen? Dhe ke krej qëtësi. Dikush të, menun, edhe mani dikush të, kjo është një person këtu, një person këtu. Thash, ja, vedin kush po vjev? Po vjedhin, këta po vjedhin, këtu po bëhet. Me një herë ditën, kush është të vjev, kush është të bo keq për venin ton, po për me ditë kush është të bo mirë, keni pauzë gogja e madhe. Edhe që kjo ka qenë inspirimi mes kampanjës për të mirën, këtë fushatën që e kena fillu, që me qitë mirën, me pa që ka shumë cene që jënë të ndodhë të në Kosovë, që jënë të bo shumë cene të mira për krejtë komunitetin tonë. Kampanja e ka 3 cene. E para është identifikimin e qytetarëve aktiv. Identifikimin, përkrahjen, promovimin. E dyta, kena një grup në Facebook të bashkuar për të mirën. Grupin Facebook është për mu bashkuna, me qysh ka muj me bo, qysh muj mu mobilizu. Edhe pjesa tret jini këtu, është ceremonia për ndarjen e çmimeve për qytetari aktive. Ja është Milot Hasimja. Emrin e ka Nën, Nën Musa. Emrin e ka Jehona Gjëzaja. Zim Klinakun.